Një ditë përpara protestës kombëtare të opozitës, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha u bëri thirrje qytetarëve të bashkohen tubimit para kryeministrisë, duke sisuar 11 korrikun si ditën e betejës për Shqipërinë nga balkoni i banesës së tij. Lideri i opozitës ju drejtua mbështetësve dhe të gjithë qytetarëve shqiptar, duke theksuar se entja e 11 korrikut shënon firmosjen e betimit për ndryshimin e vendit. Nesër është dita në të cilën qytetarët e këtij vendi do të ngrihen me forcën e bashkimit të tyre dhe do të çelin dyrt e përmbysjes të këtij regjimi armiqësor. Në ditën e besës së madhe të shqiptarëve për të shpëtuar Shqipërinë, gjithë në shesh nesër për të firmosur betimin se votën e lirë kur nuk do e falim më, të gjithë në shesh për treguar për çmimin ndaj këtij regjimi, vendosmërinë për të firmosur ndryshimin. Kreu Demokrat ju bëri thirrje të rinjve, pensionistëve, intelektual, mjekëve, arsimtarëve dhe fermerëve të dalin në shesh të njëjtën në 11 korrikut kundër aferave korruptive, shpopullimit të vendit, drejtësisë së kapur politikisht dhe mungesës së mbështetjes në të gjithë sektorët jetik për ta. Shqipëria ju pret në rrugë dhe sheshet e Tiranës si shpëtimtar. Ju, vajzat dhe djemt e këtij vendi, toj nesër, çdo pensionist shqiptar që në 10 vitet e qeverisjes së Edi Ramës, vuajti për kafshat e gojës, vuajti për ilaçet, se pensionistët do të kenë dyfishim pensionave. Çdo mësues edhe mësues të bashkohet me ne në këtë betejë për shpëtimin e arsimit. Ftoj çdo biznesmen, mbyllni qepenat, derdhuni në shesh me qytetarët. Lideri i opozitës ftoi të gjitha partitë opozitare, pavarësisht ndasive, të dalin në shesh mbrëmjen e 11 korrikut, të bashkuar në betejën kundër qeverisë. Të gjitha forcat politike opozitare, forcat politike tradicionale, forcat e reja politike, nesër në shesh, në qoftë se jeni për zgjedhje të lira, në qoftë se nuk besoni në mashtrimet e Edi Ramës për zgjedhje, të bashkohemi në diversitet, e doni apo s'doni Sali Berishën, pak rëndësi ka. Rëndësi ka të doni votën e lirë, të doni lirinë e shqiptarëve. Kreu i Partisë Demokratike deklaroi se protesta e 11 korrikut është edhe një revolt kundër mafjes ndërkombëtare që tentoi të zhduk pluralizmin në Shqipëri. Për gjithë ata që besojnë se shqiptarët duhet të zgjedhin vetë deputetët, kryetarët e tyre të partive e tjerë, duhet të jenë nesër në shesh për t'i thanë mafjes shqiptare ndërkombëtare se ky vend nuk është koloni, por është vend i pavarur sovran. Nesër në shesh të gjithë.